Më kanë fut djalin në burg, nusja, mesa, edhe nipi. Erdh me leje këtu, nit i javë dhe ditë masa nit, edhe nis me hik. Kjo të ishte i dha gocën e vetë mrapa, gocën. Mbesën tuaj? Po, ja dha mrapa. E ka vjedh, e ka rrëmby, edhe na bje të ka për gocën, tha, gocën, tha, kishte shku dalë në polici të Milanës. Po, arrestu, gocën e çunë atje në spital e vrejtën në mjekësi në gjitha, goca dul në rregull, edhe e dënun 5 vjet. Goca ka dalë e pastër, po kjo tha sikur ka tentu me shok. I kam thonë në këta, hajde më bëbe ato në xhami, ma laj shpirtin muti, qoftë se djali im të ka prek në dorë, unë e vras vetë në dorën të, mos i tham policisë, mani në burg gjithë jetës, se du për djalin.